E nisëm kështu bisedën, a u lodhe sot? Vëllajm për të lodhe, ma te për baba. Ti ku rri me ti, këtu rri? Jo, këtu rri punojën se kam prikë se shkeme të palatë. Këtu vetëm punon? Po. Aha. Këtu bën punët e tua me dru, o? Me dru, se me dru punojnë, nuk punojnë me gjëna tjera. E din njerëzit që ky është vendi jot, Medit? Po, po. Se këdo kë pyesja rreth e rrotull, të gjithë më thonin, ja ku e ke Medin. E, din gjithë, e din dhe tuaj, se i kam qohën me anë të telefonit. Aha. Se të porosisim? Që të bëjnë, mos bëjnë e porosi, e gjinë e bim vetë, direktu. Do futemi në qikë bashkë të punisht e jote, kjo është punisht e jote, ha? Kjo është punisht e Galigatit. E kujt? E Galigatit. Galigatit? Që nga e vogël? Sa vite ke që punon këtu, me ti? Unë e kam fillu punën që 15 vjeqë. Kam qenë i ri si gjithë tjerë, punoja në portë, ngarkim, shkarkim, edhe mu mush me një, sa shë të përvoj e luntia, laot, e bona. Ti 15 vjetë që dhe fillove punë në portë? Unë, 5-4 mëjtë kam fillu, po 5 mëjtë. Në portë, që punë e bëjë në portë? Ngarkim, shkarkim. Ngarkim, shkarkimin aty, po, me kontenjerët? Me thaj së nkra, me të atë të ishte, me bidume, me që ka qenë koha. Qa vite është bëhet fjallë? Me 68. Me 68 ke fillu punë. Ishte koha komunizmin atë ka? Po, dhe mu mushmenja fillova me bëhet dy anije tona që transmitojnë madhëra si Sazanin dhe Butringin, të dy anijet trektare i bona. Filloj, si ku po Livizni një qikë, fillova të bëj gjithë anijet tona, të Utën, Durësin, Partizani, Lirin, Dajtin, rratë gjithë anijet tona i bona, pash, stop, s'ka, se si merë njëri. Ta që të bëj, që më zbëj, pa e filloj me anijet të vjetra. Marrëdhënia e Metit me anijet ka nisur herët që kur ishte 15 vjeç, për të mos u ndalur asnjëherë deri më sot. Puna në port, i dha shkëndijen që të krijonte e të bënte artë. Gjë që si pas ti, nuk e ka mësuar nga dikush apo nga letrat, por i ka ardhur si një dhunti nga Zoti. Po, kur ishe fëmi, i kishe qef, punoj e drurë? Kur ishe vjeqër, do mëllin që 7 vjeqë, 10 vjeqë maksimumi, mërshim li boshën e pishës se e ka të trash. Edhe boshë e gërmosha me bërshë, ose me thike e gërmosha, boshë si punë të sanale që. Ishim lushim të rrila ose ke e kërullan, lushim me ato. Pasaj fillova të bëj Sazanin dhe Butrindin, masi bona ato, fillova të bëj anijet tonë të rektare. Po qami bëje me levozhën e pishës? Ja, bëja me dru. Vetë me dru, unë po flasë më për para, flasë në kohën që punoje levozhën e pishës. Po ishim kalamoj, ishim kalamoj. Sa vjeq isha? 10 vjeç maksimum e gërmosha ato, ishe i qëtë buka shpeta saj, e gërmosha dhe lushim ndet gjatë beres ose nej pelguqi, lushim me ato, si ka do më që ishim. Pasaja, moshën 15 vjeç, fillova... S'kishe punu asiherë drumë për para? Jo, jo, kom punu asiherë, s'kishe punu... S'kishe bënë i shkollë për... Jo. Për zdrukëthari? Dhuntia, lavë gjithë. Vetëm dhuntia? Dhuntia... Dhe vetën është një talent që ka lindur me ty? Dashën lavë dhe fillova, se erdi një italian nga Bari Vjetër, donë të 100 copë në njët me vella të ndryshëm. Edhe ku erë koha, bëna njët e këtë nëmë të sidoj copë, sëri, bëna Titanikun. Si ke punuar edhe Titanikun me tru? Po, kam bëna Titanikun, asin në Shqipëri nuk e ka bëna. Vetëm ti e ke përte, sa vite ke që ke bërë Titanikun? 15 vjetë. Para 15 vitesh, ke bërë Titanikun? I kam bërë Titanikun. Sa orë punë donë të Titanikun? Më dajmë ka honë koti 7-8 muaj. 7-8 muaj që ta punoje Titanikun kështu? Në pozicionet ndryshme. Në pozicionet ndryshme. 7-8 muaj që ndërtoje vetëm Titanikun. Po ku e kisha pati para 15 vitesh Titanikun? Titanikun e kam përë një film që nuk e ka lonë mi fjatë më, ka lonë këtë filmin në ri Titanik, aja ka pas titullin Një natë e pa ruar, filmi vjetër. Edhe kur u qaha do më dhe në nija, si këtë mëjë, majmen,
që kishe një lig, një lig të madhe mrapa, jo me tre liga, me një lig të madhe Titaniku i parë. E bona Titanikun sa erdhi italiani që mori ato morte bedetat, se e kisha fillu. E filloj më fjallë italis, u osë me shabes, vishin të kom që të vishin me të. Edhe qëfar tha? I përgjën dhe shumë se kam pa një herë, thotë në Shqiprit bëhet një loj anije në këtë përmasë, e bona 1.5 m me 20 cm të gjonë. Bëhet fjallë që të këtë pas, këtë qënë ka që madhe? Ka që ka qenë e gjonë, e 20 cm. Oh. E gjatë 1.5 m, po ishte e ronë dhe bashkëm 2 vetë. Sa e ke shitur në të kometi, Titanikun? Dhe ku bjen koha, e qoj mi fjallë Titanikën, dhe i oficera që e në të dhe fillë mund të ke folë italisë e to. Ka qenë një gazetarë, vlaje ati me Rushka Bashit, Gzimi. Nëse erdi foli me to, se e gjinë dhe italisën, sa për sa, se ishte me 800 lire të në atë ko. I thash 2 milion. 2 milion çfarë lireta? Lireta. Sa i binte pak a shumë? Nuk e di vëllai. E filloi ky. Zorri i qinë që 50 që ku dy unë se të ndorë kë. Mi plecoj, mi bone, aq. Miro pafshi, miro pafshi, mi futa në gjept. Sa shkojën si këtu ke teatri, ka që lakë. Ata unë isë të do ikshin. Ani e përdolim nga porti. Edhe kër vje koha, shifun shumë pak. Që është që sarake mu. 19 lireta. 19 lireta? Lireta. Po përse i sirbas pelse në bote 50 që se e bënde 500 që sviti, do e bënde e. Që sirbas i 1000 lireta, a i e bënde lice. Në më gupëdën. Ta numëron të a i, Gabi? A i numëron të edhe unë pa i numërosha. Edhe a i e bënde, do më nënë, 10. Dhe ta bënte gjas në 1000 lireta ta bënte 10000. Jo, mos më thuaj. Dhe e shite 19 lireta Titanikun që ke punu për 8 muaj. Po kam dal, i kam pa, kë jam thy me mrapshë, fillo me duke fol. Ai doli i hiku në radhë. Nga shpejtësia tepërt. Si që thot një shok që e kishën nga Durrësi. Nga shpejtësia tepërt ishte përplas këtë dera dhe ishte qa bashi i anijes. Do shkoni në Greqi, dhe shku në Greqi dhe shkjen ato që punojnë si puna i me rrugës. Ky kishe shku me morë diçka gjona të artistike. Kur shef anije në hi, e në i thotë se e dinit italisën, këtë anije ti e ke marrë në Qepri, po i thotë e ka marrë në Qepri, pa mu prish. Edhe nuk e merte asë një ripër me cipër me rrugullu. A shua e ka majtë. Allah i di më mirë gjithë jenë atjera. Kjo ka qenë historie e Titanikut. I e mërzit që e shite, që ta futit? Po nuk mërzit e thotë, po është 8 muj punë, 19.000 lira, asë i gjore. Kjo ishte gjithë historie. Kam njët gati 3-4 muj pa ka punë. Nuk u isha i mërzit që kam bazgjur për peshkë në atë kohë. Asë për peshkë nuk dilje? Doj dilje a qitë që me zitin më portë. Që t'i ishe mëndje? Ti isha menë se më rrinda menë gjithmonë aty. A u mërë me qërë historie. Në këshu që të tërmishu dojgje me të anjen. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.